spektaklin ton të këngës shqiptare. Dhe sigurisht, mbas përshëndetjes së parë që është për publikun, përshëndetja e dytë vjen për bendin ton dhe Altin Llakaj. Sot në fakt do të kemi një udhtim shumë interesant në vistat e këngës tradicionale. Ku do të thoni ju? Do të ecim mes Lukinës së Vjosës dhe menjëherë aty mbas grykës së Kulturës do të dalemi në përmet në qytetin e trëndafilave, të muzikës, të njerëzve të paqt dhe të mikpritës për të takuar me artistin e kësaj nate. Një zë i ngrohtë, një interpretues autentik dhe shumë i veçantë, zonja dhe zotrinj Vaska Curri. Mirë se vjen. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Besoj e ke pritur këtë natë? E kam pritur shumë dita ime që të kam natën më të bukur sonte. Kjo do e interpretoj këngët më të bukura. Më të bukura të jetës ime ja gjithë karrierës. Faleminderit. Edhe ne në fakt jemi përgatitur që të kërcejmë e të këndojmë bashkë me ty. Ti do të sjellësh sot këngë përmetare, po unë jam e bindur që sonte pranë ekranit nuk janë vetëm qytetarët e Përmetit, por gjithë admiruesit e tu dhe admiruesit e asaj treve. Por përpara se të filloj do doja që të prezantonim edhe mysafirin e parë të kësaj mbrëmjeje. Ai është një instrumentist i shkëlqyer që do t'i bashkohet formacionit ton orkestral. Se në fund të fundit, a mund të kuptohen këngët e trevës tënde pa klarinet? Mund ta ftojmë në skenë të nderuarin Alex Xhelili, profesorin e klarinetës. Alex Xhelili! Mirë se vjen. Mirë se vjeta. Më pëlqen veshja jote, sidomos kolaroja, e cila personifikon dëshirën për muzikën dhe për atë që ty të ka shoqëruar gjithë jetën. Faleminderit. Dy fjalë për bashkëpunimet e tua me Vaskën. Unë me Vaskën nuk po bashkunoj sot, por ka disa kohë kemi realizuar së bashku tre albume muzikore, koncerte ndryshme dhe i uroj Vaskës se është nga këngëtarët më karakterit të Shqipërisë. Sukses. Është shumë e vërtet. Unë nuk dua t'ju mbaj, dua më një herë t'ju dëgjojmë. Besoj vendi juaj është atje. Dhe ja ku jemi. Faleminderit shumë. Tani hajta dëgjojmë muzikën së bashku. Vaska Curri. Faleminderit. Hey, a tiempo está ahí.
të lumë të goja. Faleminderit. Vask, përpara se të vazhdojmë më tej me këngët e kësaj nate. Ti ke patur fatin të rritesh artistikisht në një ambient me mjeshtra të mëdhenj të këngës, po duke filluar nga Laver Bariu. Ke ndonjë kujtim të bukur? Që nga mentor Xhemali. Mentor Xhemali, patjetër. Mentor Xhemali, Ylli Zaqiri, Suleman Lame dhe i madhi Laver Bariu, që unë nuk i ndajsha dhe nuk më lishon dhe ai. Kemi shkuar bashkë për festivale. Kush e di çfarë eksperiencë dhe sa dorë të kanë dhënë këta mjeshtra në rrugtimin tënd? Ashtu është e vërtet. Mua më kanë dhënë dorë, sidomos Laver Bariu, se më pëlqente timli aty, që kishte një zë të klarinetës të ëmbël dhe ai nuk të falte asnjë presje për të bërë, domethënë, një këngë, nëse do këndoja një këngë dhe po të mos ta këndoj ashtu si donte ai. Sinqerisht të them që kam mësuar shumë. Këngët përmetare në fakt janë thuajse të gjitha lirike. I këndojnë vajzës së bukur, i këndojnë natyrës, por diçka tjetër që spikat në to është edhe të kënduarit me dy zëra. Pra, duetet e këngës përmetare janë diçka më se normale. Dhe është momentin në fakt të ftojmë një mysafir që vjen nga Maqedonia e Veriut. Dhe ndonse vjen nga përtej kufi dhe politik, i ka shumë në karakter këngët përmetare. E ftoj me një duartrokitje shumë të madhe dhe ai është Selami Kolonja. Selami Kolonja. Faleminderit. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Përshëndetje miki i çmuar. Faleminderit, përshëndetemi se na erdhe. Mirë se u gjeta, të përcjell përshëndetit e 1 milion shqiptarëve të Maqedonisë që të duan me gjithë shpirt. Faleminderit, faleminderit shumë. Si ajme. Faleminderit. Por juve vitet shkojnë mbas jo përpara. Nuk keni ndryshuar as pak që nga momenti kur merrni pjesë në festivalet e RTS-s. Me zë apo me Me të gjitha. Në fakt zëri tani është pres që të pa dëgjoj. Dua të di nëse kjo lidhje në fakt që ke me këngët e Përmetit dhe Treskovikut është më shumë për shkak të origjinës tuaj të hershme apo ka edhe diçka tjetër? Sigurisht që lidhet edhe me origjinën, padyshim. Është lehtë të shkruash partitura, parte dhe të ftosh dikën nga ndonjë kontinent tjetër, por të këndosh me Vaskën gjenetikisht njësoj dhe të frymosh njësoj, duhet të jesh i njëjti. Dhe kështu jemi ne shqiptarët edhe për te kufive, na bashkon skena për të thënë njëri tjetrit që jemi një këngë, një gjuhë, një zakon e çdo gjë tjetër. Edhe unë të kam në zemër dhe jam shumë i lumtur sot. Faleminderit Vask. Pra të ngjashmit afrojnë të rriqen nga njëri tjetri. Unë do t'ju lë ta shihoni skenën të dy bashk. Faleminderit. Po, faleminderit.
Dhe me që jeni mik prej së largu, do doja që të uleshit në këndin ton. Faleminderit shumë. Që të mund të ndiqni pjesën tjetër të programit. Me kënaqësi. Vask, do rrim bashk për të bërë disa falenderime. Dakord? Falenderojmë sponsorin e përhershëm GoTek Electronics, i cili prej 28 vitesh është pranë shqiptarëve si distributor ekskluziv i pajisjeve elektroshtëpiake, duke sjellë gjithmonë më të mirën në shtëpinë tonë. Dhe ju ftoj të nxitoni në të gjithë rrjetin e dyqaneve GoTek, ku do të gjeni elektroshtëpiake të mëdha dhe të vogla, televizor, smartphone dhe shumë marka ndërkombëtare me super çmime. Më e mira dihet se ku është, vetëm në GoTek Electronics. Tani është momenti jot. Publicitet. Duaje. Publicitet. Mm-hmm.
të ndodh që të mos ja marim valles kur orkestra luan melodit përmetare. Aq më tepër në nëzërin aq të ëmbël të Vask Curit që une kam në krah dhe jam shumë nderuar sot. Qaf shive? Shive gjëllot? Po. Tani su mor veshë nga kënga, nga... Këj publikim regulushëm. Falemderit. Kjo orkestr e shkëllqyër që nga goditin në të gjitha telat e zëmërës, me Altin Lakën në krye, një duar trokitet fort për orkestrën, këta qunat e mrekullushëm. Falemderit, falemderit. Në fakt, janë edhe këngë që hynë dhe depërtojnë natyrshëm në shpirtin e çdo admiruesit e këngës, mos harojmë, por që ti të këndosh këto këngë, kërkon që të hysh në karakterin e këtyre materialeve. E bëra këtë parantezë në fakt sepse do të ftojmë një tjetër mikesh të mbrëmjes. Ajo është një interpretuese që natyrisht i shkojnë dhe interpretojnë këngët përmetare, por jo vetëm ato, është një këngëtare shumë e mirë me një zë shumë veçantë, një solista ansamblit të këngëve dhe valleve popullore, zonja dhe zotrin Denisa Gjezo. Mirëmbrëma. Më në formë se kur. Mirë se erdhe në skenën tonë. Nuk e di, nuk besoj ta kesh për herë të parë. Jo. E, ka emocione se është me këngën e përmetit, po. Ka emocione se është bërë e bukur. Emocione, skena të jep gjithmonë, kështu që nuk është për herë të parë në këngë moj, por emocione kam sot që jam krah Vaskës dhe krah teje. Në fakt, bashkë me Denisën kemi kaluar kora shumë të bukura, kemi ndarë skenën, kemi kënduar aq bukur këngët e jugut që Denisa i qanë. Prandaj, do të vazhdojmë të dëgjojmë dhe të shijojmë zërin e sajtë mrekullueshëm shoqëruar nga Vask Curi. Hajde, Denisa. Thank you.
Të
ftoj të qëndrosh dhe të shijosh bashkë me ne vazhdimsinë e kësaj mbrëmjeje me këngët dhe zërin e Vask Currit, ndërkohë ne do të vazhdojmë me një tjetër këngë. Faleminderit. Denisa Gjezo. Me çfarë do të vazhdojmë tani? Tashti kam një këngë të martoj babain përmet zotrot e më kërkon në florë. Oh, e bukur. Po është është vetë çupa që ishte një çik fodulla kështu e kërkon ta lajm la. E gjitha të do ta dëgjosh këngën. E ta ndjekim. Faleminderit. Këto momente kaq të bukura, do doja që të qetësohesh e pak, sepse nata është e gjatë akoma. Mund të zësh vend tek miqtë të tu të ftuar.
Ndërkohë me shumë dëshirë dua të bëj disa falënderime. Falenderojmë sponsorin e përhershëm GoTech Electronics, i cili prej 28 vitesh është pranë shqiptarëve si distributor ekskluziv i pajisjeve elektroshtëpiake, duke sjell gjithmonë më të mirën në shtëpinë tonë. Dhe ju ftoj të nxitoni në të gjithë rrjetin e dyqaneve GoTech, ku do të gjeni elektroshtëpiake të mëdha dhe të vogla, televizor, smartphone dhe shumë marka ndërkombëtare me super çmime. Më e mira dihet se ku është, vetëm në GoTech Electronics. Publicitet.
performancë me klarinet. Alex, faleminderit. Mund të zësh vendin tënd. Vaska, të pres në skenë. Po nuk mungoj kur, po. Ska mundësi të mungosh, kjo është nata jote dhe me thënë drejtët është një nga natat më të bukura. Faleminderit. Cila është kënga që do të na këndosh tani? Këngë janë shumë edhe unë nuk i mbaj mend si emra, po unë shikoj tani që kur do dalë orkestra. Ç'të bëj Altini, atë do bëjmë dhe ne. Altini, a Altini do bëj atë që kam thënë unë? Atëre le të dalë ç'të dalë, Vasco Curri. Faleminderit. Çaste shumë të bukura. Është një atmosferë shumë e veçantë. Besom që un kam prezantuar shumë nga netët deri tani, po me thënë të drejtën kjo është një nga netët më me karakter të veçantë. E shikoj ju emocionove, po un tani absolutisht që emocionohem. Si lodhurin çik jo. Un jam lodhur? Un e kam fjalën. Ti asnjëherë. Ku lodhet rinia? Ku lodhet rinia? Faleminderit shumë. Tani kur ke qenë i riti? Për shembull, kush ka gatuar në shtëpi? Mamaja si gatuante, si bënte glikot? Po ç'na futën këto tani që mamaja? Mamaja tani i përmetit i ka dalë nami për glikot. I ka dalë nami, pa tjetër. Ajo le glikot njërë, po kur bënde bukun me qiqër, po thua se vinde gjysma e fshatit që të zinte qiqërën. Kush hante më shumë nga dora e mamas, ti apo vla jot? Unë e mbajmënd se këte e kam rritur, e kam të ndërë në djep. E ka ushtyer në qik më shumë, mamaja. Ashtu, o? E ka mbajtur në qik më me kimet. Të gjenjeu, të thashë të gjenjeu. Unë mbaj mend se i vogli mbaj mend më shumë, unë kam pirë 4 vjetë gji. Ndërsa ky është, e ka mbajtur me pekulima prindrit tanë, dhe neve e donim të tërë, ishte një qik i për këdhelu, në fakt. Por, me sa duket,
ja paska vledur se e meriton. Në fakt më donte më shumë Amaja se ngjaj babait të saj gjyshit. Dhe kështu që un fitova. S'kemi ç'ti themi ta qos. Të kuptoj. Tani talentin për muzikë kush e ka më të madh? Ti apo vëllai jot? Taqua. Taqua. Atëre të lutem. Taqo. Faleminderit. Unë e di që ke disa vjet pa dal me vllain tënd. Dhe them drejtën, Vaska na ka dhuruar shumë emocione, jo vetëm ne, por edhe të gjithë shqiptarëve dhe adhuruesve të muzikës jugut dhe përmetare sidomos. Por sot do kisha shumë dëshirë t'ju shija bashkë dhe ne nuk mund të rinim dot pa ndërruar rolet. Ti je Marsi dhe ky është Hedhsi. Vaska është. Neve një lloj e kemi se edhe regjistri zërit nuk një lloj. Nuk bën dallim. Nuk bën dallim. Ja do ta dëgjosh. Ti lëm dy vëllezrit në skenë. Faleminderit. Faleminderit.
Shumë i bukur. Nuk po të mbaj, do të ftoja përsëri të qëndroje në këndin e të ftuarve, se sot përveç se e vllaje i ftuar, kështu që me shumë duar trokitje dhe mirënjohje. Jo, unë po kënaqem prej vërteti vet. Ti artist dhe unë kënaqem kur të kënaqesh ti, unë 10 fishohem. Unë jo vetëm që u kënaqa, po vërtet të falenderoj ty dhe përveç te e dua të falenderoj edhe të gjithë ata që bëjnë të mundur këtë spektakël. Është fjala për sponsorit tanë. Publicitet! Ja, ku jemi rikthyer përsëri në Këngëmoj në Vision Plus, dhe ndërkohë që shkojmë drejt fundit të kësaj mbrëmjeje, kemi ende edhe një të ftuar të fundit. Ajo është një ndër zërat e rinj dhe artistet më premtuese të këngës tradicionale të jugut. Por ndonë se re në mosh është gjithashtu shumë e preferuar dhe sukseshme tek të gjithë admiruesit e kësaj muzike. Unë dua ta ftoj më një herë në skenë, ajo është Vojsava Liaj! Shëndetje! Mirë se erdhe! E dashur edhe për mua. E di që keni punuar bashk, keni miq, po për çfarë do ta dalloje Vaskën? Unë jam rritur me këngët e Vaskës dhe kam patur fatin, siç e the edhe ti, që të ndajmë disa herë, disa momente nga live-et tona. Ka qenë e jashtëzakonshme, çdo gjë që kemi përjetuar, zërin pa diskutim ja vlerësoj në maksimum, po sidomos pozitivitetin që përsjell. Faleminderit, faleminderit. Edhe për mua është kënaqësi dhe e lam glikon në fund, ë? Në fund glikon. Atëre, unë dua ta hap për vërtetë, kështu që mendoni mirë. Vojsava dhe Vaska. Faleminderit. Po se që po qa me e va
Faleminderit. Faleminderit Vojzava për këto momente fantastike. Të ftoj që përsëri të ulesh bashkë me të ftuarit e tjerë në këndin e... Faleminderit. Ishte mrekullu. Faleminderit Vaskam. Faleminderit Bendi. Titje Vojzava Liaj. Dhe ndërkohë prap unë edhe ti bashkë. Dhe fatkesisht po vim në fund, por shqyqyr Zotit, skena tani do tjetë vetëm për ty. Vëmendje e gjithë admiruesve dhe publikut është vetëm tek ty në këto minuta të fundit të mbrëmjes. Edhe unë dua që të të lë, edhe ne ta shijojmë. Pastaj. Kam një kërkesë nga publiku, me kam shumë përmetarë këtu. Mora rrugën, faleminderit. Mora rrugën Vajda në mulli. Edhe përse edhe unë. Faleminderit. Atëherë ju ftoj tërëve në valle. Maskë curri. Faleminderit.
Të dashur përmetar dhe përmetare. Të dashur miq, publik i dashur i këngë moj. Këtu e mbyllim edhe këtë takim kaq të ngrohtë me artistën e mrekullueshëm Vasco Curri dhe miqët e tij. Faleminderit Vask, faleminderit bendit, faleminderit këngë moj për këtë emocion të bukur. Natë e mirë dhe mirë takofshim të njëjtën e ardhshme. E njëjta e mrekullueshme. Të falenderoj. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit Vasco Curri, ishim në një mbrëmje me artistën e mrekullueshëm Vasco Curri. Vazhdo takohemi të njëjtën e ardhshme. Natë e mirë.